Braktisja e migrantëve shqiptar është një tjetër nga dështimet e turpshme të Sali Berishës në këto 8 vjet. Edhe pse migrantët përfaqësojnë të paktën 1/4 e qytetarëve të Shqipërisë dhe kanë dhënë një kontribut shumë herë më të madh se ai vetë qeverisë në zhvillimin e vendit, Sali Berisha nuk ka bërë absolutisht asgjë për të adresuar çështjet që shqetësojnë. Apo qoftë edhe për të treguar se shteti shqiptar i konsideron ende emigrantët si qytetarë të këtij vendi. Sali Berisha ka provuar se nuk i sheh emigrantët si një grupim që kërkon vëmendje të veçantë nga qeveria dhe kjo në një kohë kur ata janë ndër kontribuesit më të mëdhenj nëpërmjet dërgesave në ekonominë e Shqipërisë. Dërgesat e emigrantëve, që sot edhe pse me një rënje të ndjeshme vlerësohen nga 7 deri në 8% të prodhimit të brendshëm bruto, kanë shërbyer dhe vazhdojnë të shërbejnë si një ndihmëse jashtëzakonshme për uljen e varfërisë, rritjen ekonomike, por edhe për ruajtjen e stabilitetit ekonomiko-financiar të vendit. Por për këtë ndihmëse, Sali Berisha ka 8 vjet që i shpërblen duke i lënë në harresë të plotë. Komunitetet e emigrantëve shqiptar përballen sot me më shumë vështirësi se kurrë në vendet ku jetojnë dhe punojnë, sidomos në Greqi dhe në Itali. Por Sali Berisha, edhe pse i paralajmëruar nga Partia Socialiste që në vitin 2008 për rrezikun që u kanose emigrantëve dhe rrjedhimisht shtetit shqiptar si pasojë e krizës, nuk ka ndërmarr asnjë politik, madje as nuk ka folur për ata 10 shqiptar që humbja e vendit punës po i detyron të kthehen në atë. Ç'është më e turpshmja, edhe pse gjeti kohën, vullnetin dhe dëshirën për të falur me shpejtësinë e dritës 300 km katror det, Sali Berisha në këto 8 vjet nuk gjeti kurrë as kohën dhe as dëshirën për të negociuar me Greqinë dhe Italinë një marrëveshje për pensionet e emigrantëve. Braktisja e emigrantëve nga qeveria e Sali Berishës duket qartë, qoftë tek mënyra se si ka mashtruar me premtimet e tij për asistencë në hapjen e qendrave kulturore dhe gjuhësore, qoftë në mbushjen e ambasadave dhe konsullatave shqiptare me militant, vëllëzër, kunetër dhe nipër të pushtetarëve, që i kanë kthyer ato në çerdhe e korrupsionit të ngjashme me zyrat e tjera të këtij shteti, dhe mbi të gjitha me refuzimin e tij të vazhdueshëm për t'u dhënë këtyre qytetarëve shqiptar të drejtën më themelore që gëzon çdo shtetas, të drejtën e votës. Refuzim në fakt më se i kuptueshëm nëse marrim parasysh faktin që Sali Berisha nuk ka asnjë shpresë t'i blej apo t'i friksojë ata me vendin e punës e gjithfarë shantazhesh për të votuar Partinë Demokratike. Pas 84 ditësh, kur Saliu të humbas zgjedhjet në 23 qershor, ne do të hapim një kapitull të ri në marrëdhëniet e shtetit shqiptar me emigrantët. Ne do t'ju japim atyre të drejtën të votojnë. Do të negociojmë në mënyrë prioritare një marrëveshje për pensionet me Italinë dhe Greqinë, do të kalojmë menaxhimin e konsullatave në duart e përfaqësuesve të emigracionit dhe do të krijojmë paketa financiare lehtësuese për ata emigrantë që dëshirojnë të kthehen dhe të investojnë në Shqipëri. Ju faleminderit.